Dashur dëgjues të radios Ngjallja, në intervistën e sotme do të vazhdojmë bashkëbisedimin ton me Atilia Kotnanin, klerik në katedralin Ngjallje Krishtit të qytetit të Korçës. Atilia, ju falenderojmë sërish për mikpritjen tuaj dhe për gatishmërinë dhe kënaqësinë që keni për të ndarë me opinionin e radios Ngjallja, mendime, kujtime, dëshmi, rrëfenja në ato vite të ringritjes së kishës son ortodoksa ato qëfare të Shqipërisë, por edhe deri më sot kur kjo ringritje shënon edhe 30 vjetorin e saj. Ajo që do doja të isha edhe tema e vazhdimit të bashkëbisedimit ton është pikërisht vepra ndërtuese kishës son ortodokse këtu në Shqipëri, e cila ka për arkitekt padyshim kryebiskopin im zot Anastasin, të flasim diçka rreth veprës arsimit. Ne përmendëm faktikisht edhe në intervistat e kaluara, e përmendëm gjerësisht edhe hapjen e shkollës hieratike teologjike që ishte fidanishtja e parë e klerikëve të parë të kishës son ortodokse, por gjithashtu veprimtaria e kryebiskopit Anastas në drejtimin e arsimit nuk u fokusua vetëm nga ana fetare apo kishtare. Kryebiskopi hapi edhe shkolla, hapi edhe kopshte, apo jo, që në ato vitet para e deri më sot funksionojnë me dhjetra kopshte, shkolla, gjimnaze, të marra të gjitha këto së bashku. Pra, çfarë është kjo vepër dhe çfarë rëndësie ka kjo për kishën tonë ortodokse, për shoqërinë tonë shqiptare? Duke parë gjendjen ku kishte katandisur vendi ynë, nevojat ishin imediate. Tani të flasim larkë petkut si klerike, por të shikojmë veprën bamirse të kryepiskopit Anastas gjatë kësaj periude. Në ratë të parë, ne si Korçë kemi një traditë dhe kemi nxjerrë filantropë, emra të mëdhej bamirës, jo vetëm në Korçë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Mirë po sot, fatkesisht, këta njerës janë kthyer në biznesmenë, në interesat të ngushta, dhe nuk e shikojnë më atë detyrimin që kanë ndajt komunitetit, ndajt kishës. I vetmi bamirës, mund të quajmë sot, për komunitetin tonë, është kryepiskopi Anastas. Të të marim në fillim, ngritjen e shkollave jo me drejtim fetar, por me drejtim laik, që të ketë mundësi njerëzit të studiojnë, të arsimojnë edhe të fitojnë një profesion apo një kulturë për të shërbyer vendit, që rinia të mos e ketë mendjen të ikë, por të përvishet punës, sepse kërkesat në këtë vend janë të shumta. Dhe mund të përmend një numër të madh shkollash të tilla, duke filluar me Universitetin Logos që kemi në Tiranë, me shkollën e Sukthit, me shkollën e Durrësit, dy shkolla në qytetin tonë të Korçës, në Gjirokastër, në Derbiçan dhe me radhë. Nuk është pak, dhe këto janë shpenzime kolosale, ku njerëzit janë shumë të kënaqur, vlerësojnë punën dhe mësimdhënien, dhe në këtë mënyrë kanë parë se kanë arritur diçka. Dhe për tjetër e rëndësishme, ju kushtohet edhe fëmijëve, të cilët janë e ardhmja dhe e fillojnë punën e tyre që nga kopshtet, me një program të ndërthurur, që fëmija të rritet jo vetëm të ketë mësimet e ti laike, por të di të flasë edhe për Zotin, të di të flasë për besimin, që të jenë qytetar të mirë edhe besimtar të mirë. Dhe të tilla kopshte ka kudo në vendin tonë, bile në disa qytete edhe në dy. Kjo të regon se interesi i prinderve për të lënë në dorë të sigurtë fëmijët e tyre që të marrin atë që ka nevojitet, ata janë shumë mirë njohës, edhe fëmija sot janë bërë ata që marrin për dorë e prindrit edhe i qojnë në kishë për të dëgjuar fjallën e Perëndis.
shumë kontemplate, bile mund të them të rangon të parë cilësor, është përprike e kryebiskopit Anastas për shëndetin e njeriut, duke ngritur klinika të rëndësishme në qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Vepër madhështore është klinika qendrore në qytetin e Tiranës, ku kryen të gjitha analizat për të gjithë pa përjashtim, jo vetëm për ortodoksët, por për të gjithë banorët, rezidentë që ndodhen në Shqipëri, me mjete, me aparatura moderne të kohës, edhe me saktësi për të orientuar ata që janë të sëmurë të diagnostikojnë, të kurojnë edhe të shërojnë. Është një vepër madhështore humanitare, po kështu klinika ekzistojnë edhe në qytetet e tjera, edhe në qytetin tonë, ku marrin pjesë doktorët më me emër të qytetit, kryejnë vizita, edhe këto falas të gjitha për të marrë parasysh pamundësinë që kanë njerëzit për të shpenzuar në krahasim me ata që të bësh ESAP, të të futem të vizitojmë, por a është mundësia financiare që të dalë nga kjo vizitë, dhe sa tek ne kjo fjalë nuk ekziston. Është falas për të gjithë dhe në këtë mënyrë ata mund të kenë mëshirë dhe shpëtim vetëm në këto klinika. Mund të përmend veprën shumë dimensionale edhe aftësinë që ka dhënë kryepiskopi në drejtim të modernizimit të bujqësisë, duke sjellë traktor, duke sjellë aparatura të kohës që të punohet toka me mekanizma bashkëkohore, si në Shën Kozma, në Ardenicë, në Mbyzeqe e të tjera, që këtu të ketë mundësi që edhe njerëzit të punsojnë, por të tregojnë edhe rritjen e shkallës të ndërgjegjësimit dhe të aftësive profesionale që duhet të ketë bujku apo fermeri i sotëm. Në këtë 30 vjetor, krahas shumë temave që përmendëm, nuk mund të le pa përmendur një vepër madhështore që na ka dhuruar Zoti, që në ka dhuruar kryepiskopi Anastas, është informacioni që sigurojmë në përmjet organit tuar të nderuar dhe të respektuar, Gazetës Ngjallja edhe Radios Ngjallja. Janë zera të fuqishëm, të edukimit, të emancipimit, të përquajsirës, të fjallës së drejtë të Zotit, në çdo skaj të vendit, dhe duke parë edhe lidhjen e fundit që bëri Radio Ngjallja në zonën e Pogradecit, të Librazhdit edhe të Prenjësit, mendoj se fjala e Perëndisë po depërton edhe në tek ta njerës, si të thuash, të haruar, por të kemi mundësi edhe mendim në Zotit edhe me shëndetin dhe punën e pakursyer të kryepiskopit ton Anastas, që Radio Ngjallja të dëgjohet edhe jashtë të kufive të Shqipërisë. Është vepër e nderuar, e respektuar, sepse organi i sotëm në përmjet informimit merë dhe në brenda shumë pak minutash apo edhe sekondash. Uroj punë të mbarë, vlerësoj sakrificat dhe punën vetmuese të këtyre njerëzve që punojnë pranë këtij organi. Mund të përmend padyshim veprën monumentale të ndërtimit të 3-4 hidrocentraleve, që është një pasuri e paçmuar në vendin tonë. Këtu nuk mungojnë ujrat, por ka munguar, si të thuash, organizimi dhe drejtimi, duke parë një ekonomi të fuqishme të kishës, që mund të vinte edhe me anë të hidrocentraleve, ai zgjodhi personelin përkatës dhe po ndërton me sukses
hidrocentrale që do të vinë në ndihmë të gjithë popullit. Këta nuk do ta marrin vetë ortodoksët. Këta do ta marrin edhe ata që kanë besim, edhe ata që nuk kanë besim, edhe ata që janë të besimeve të tjera. Pra që këtu le të shikoj mirë realitetin, se sa të afruar jemi, sa të dashur jemi, sa të respektuar për njëri tjetrin, dhe në mendjen tonë nuk u kanë dasi ndarjeje. Të gjithë, si pas traditës që në kanë lënë të parë tanë, jetojmë këtu, të duajmë, të respektojmë, e të respektojmë njëri tjetrin, ashtu si që i respektojnë ne, të në respektojnë dhe ata ne. Nuk u kanë ndarje. Dhe tradita të regon që bashkë ekzistenca apo si thuash shkuarja e mirë me fëmijën është një garanci jo vetëm për familjen, por është garanci edhe për shtetin, edhe për shoqërinë. Në fakt e gjithë kjo vepër aty dia bamirse e kishës sonë ortodokse e kryepiskopit Anastas që drejton kishën tonë, i ka dhënë imazhin, atë imazh real të kishës sonë, se kisha është afër pranë njerëzve. Pra nuk është thjesht, si thua, misioni shpirtëror që është i rëndësishëm, misioni shpëtues që ndërmerë kisha për shpëtimin e besimtarve, por shtrihet edhe në sferat të ndryshme të jetës së përditshme. Juve përmendët fëmijët, shkollat, edukimin e fëmijëve, përmendët Universitetin Logos, përmendët gjithashtu dhe veprat të tjera, në ndihmë të bujqërve, pra makineri bujqësore, përmendët gjithashtu edhe veprën e ndërtimit të hidrocentraleve, që në vetë vete nuk është një vepër thjesht për të kontribuar si një aktivitet ekonomik të në Shqipëri, po përveç kësaj, sigurisht, është edhe një veprim, një kryq, një barë, që Kryepiskopi ka marrë pikërisht për të siguruar fonde nga këtu brënda vendit, nga brënda kishës, në mënyrë që ekonomia e kishës të jetë e fortë, pra është një pikë ku mbështetet kisha për të qenë autoqefale, për të mos qenë e varur nga kisha të tjera jashtë. Dhe këtë Kryepiskopi e ka bërë për të gjithë ne këtu në Shqipëri. E ka bërë për shqiptarët, për ortodoksët shqiptarë. Nuk janë ndërtesa, nuk janë vepra që janë me rrota apo me shina që do ikin, por mbeten këtu për ne, për fëmijët tanë, është një dëshmi e bamirësisë kishës sonë e Kryepiskopit Anastas dhe mirënjohja jonë për Kryepiskopin apo thjesht duke u shprehur me falënderim është një gjë fare simbolike. Është një mirënjohje që neve mund të bëjmë nga ana minimale të shprehim një falënderim, por që gjithsesi kjo është një vepër e fortë, e qëndrueshme, ka lënë gjurmë në ndërgjegjen e besimtarve, dhe jo vetëm të ortodokse, por dhe të mbarë shoqërisë së vendit tonë. Është më së drejtë ajo që thatë ju, duke menduar kryepiskopi se çfarë ekonomie duhet të trashëgojmë. Rallë ndodhë që në kishën tonë një kryepiskop të mendojë jo vetëm për drejtimin e ti si klerik, jo për ndërtimin e kishave, të shkollave, por se si do të lemi një ekonomi të fortë për brezat që do të vinë. Në kjo se kishat e tjera e kanë mundësinë që njerës të saktuar të meren me drejtimet të ndryshme, këtu ju dashkër ka kryepiskopit të bëhet edhe drejtus, edhe organizator, edhe të zgjedhë njerëzit që të japë udhëzime të ndryshme edhe në drejtim të ekonomisë. Kjo në fillim, pasi kam patur fatin që t'jem për disa vjet dhe antar i këshillit të përgjithshëm, një nga pikat kryesore që prekte kryepiskopi ishte çështja e ekonomisë. Dhe ajo nuk do të jetë kështu siç ka qenë. Do të vinë ditë që neve nuk do të presim ndihmë nga jashtë. Bilet të vinë ditë
që neve kemi për detyrë të ndimojmë edhe kishat e tjera. Dhe kjo, si të mos, në vendet që kanë kaluar vështirësi, qoftë politike, qoftë ekonomike, qoftë nga fenomenet e natyrës, na del detyrë që të nderojmë, që të shikojmë, edhe të jemi mirënjohës për ata çka na ata na kanë dhënë, edhe çfarë ne duhet të japim kësh atyre. Pra është një solidaritet. Por unë këtu nuk mund të lej pa përmendur që është faktor kryesor që kryepiskopi na ka dhënë dinjitet ekonomik edhe neve si klerikë. Në qoftë se kisha jone shumë vajtur në monizëm, nuk siguron të do të elementin ekonomik, pasi shumë klerik, sidomos të fshatrave, krahas detyrave në kishë, mbas mbaronin atë, shkonin dhe punonin në kooperativë, apo në punë detyre personale. Neve këte në i ka siguruar, në ka dhenë dignitet, këtë mos shikoj me duart e botës, duart e njerëzve, çfarë do na japë ky, apo çfarë na siguron ky, që do vetë të bëjë një shërbesë. Kjo tek ne ka mbaruar. Edhe klerikët ta kenë të qartë vëllezërit tim bashkëmeshatar, që të mos shikojnë në duart e të tjerëve, sepse dinjitetin na i ka siguruar kryepiskopi. Me të ardhurat e tij, të njerëzve të tij, të ekonomisë të tij, që punon ditë e natë për ne. Neve, në kjo se nuk do ishte kjo arsyeja që episkopit të na kishë ngritur në këtë shtakallë, ne do shikonim duart e botës. Do të bëheshim si të thuash njerëz të urryer dhe të përbuzur, dhe krejt e kundër të ndodh tani, që neve nuk u kemi asnjë varësi. Edhe besimtarët të jenë të sigurt që asnjë nga lekat e tyre që hedhin me dëshirë në kishë, nuk shkon për rrogat tona. Ajo shkon për të mirëqenien, për mirëmbajtjen, për interesat e ngutshme që ka jo vetëm një kishë, por kisha në tërsi. Edhe detyre e ekonomistëve, e ekonomëve që meren me këtë, të shikojnë dhe të grumbullojnë dhe të mos shpërdorojnë as qindarkën, sepse këto të jenë në të ardhmen një gur i sigurtë në themelet e kishës sonë të shëndosh. Atilia, duke dashur të mbyllim këtë intervist, do doja të të bëja një pyetje të fundit që do sa do të devion dhe pak nga tema jonë, por jo plotësisht, kuptohet. Një nga shqetësimet, si thua, është mira, që shikohet në të tashmen, por sidomos në të ardhmen, është edhe thirrja e të rinjve për të bërë klerik. Nëse do të kërkoni një mesazh për këta të rinj, një mesazh që t'i nxisni, kuptohet ata që procedojnë dhe kushtet të bëhen klerik, cili do të ishte mesazhi dhe këshilla juaj për këta djem që të afroheshin edhe në radhët e klerikëve? Është një detyrë që më takon edhe ta përcjell edhe tek brezi i më vonshëm, sepse e ardhmja e sigurt e kishës varet nga klerikët edhe nga gjithë organizmi i ri që do të lëmë pas. Thirrjet time mund të jenë të shumta, por në radhë të parë të jenë njerëz të zgjedhur, njerëz që kanë dashuri për Zotin, njerëz që kanë dashuri për Krishtin, të jenë të vëmendshëm dhe të marrin pjesë në kurset e katekizmit dhe të dinë të dallojnë të mirën nga të keqen, të jenë të pastër, të mos jenë abuzues, të mos jenë argjendashës, por të jenë gjithmonë para prirës për vendosjen dhe për të imituar shenjtorët, dëshmorët, ylindësen, pararensin, shpëtimtarin tonë Jesu Krisht, dhe si pas emrave që ata mbajnë, të udhëhiqen nga shembulli i këtyre shenjtorëve dhe të të kemi një brez të garantuar dhe të shëndetshëm. U bëj thirrje këtyre që të jenë gjithmonë prezente në kishë. E mira gjithmonë vjen nga Zoti.